Një ditë para mitingut për mbylljes të fushatës elektorale të Partisë Demokratike në qarkun Shkodër, kreu i PD-s Shkodër Ramiz Çobaj zhvilloi një takim me kryetaret e partive aleate. Gjatë këtij takimi, Çobaj u shpreh bindur se PD-ja në qarkun Shkodër do të marrë 7 deputet, ndërkohë vuri theksin edhe te bashkëpunimi i partive aleate në malësi të madhe. Ne si koalicion djathtë në Shkodër me datën 25 do arrim të marrim 7 deputet nga 11 që ka qarku i Shkodrës. Këtë thot me bindje, jo se është dëshira, por të gjitha sondazhet dhe të gjitha dhënat që ne kena bërë dhe vazhdojmë, në dalin në nxirjet e 7 deputetëve. Në malësinë e madhe, partitë aleate kanë punu krah për krah me drejtuesit dhe strukturat e Partisë Demokratike. Ndërsa krerët e partive aleate bën thirrje qytetarëve për të votuar Partinë Demokratike dhe Bashën për kryeministër më 25 qershor. Prej këtu ne ftojmë gjithë qytetarët e qarkut Shkodër, ata që janë përcaktuar politikisht të djathtë, por edhe ata që janë të dyzuar, që të votojnë për Partinë Demokratike, numrin 6, dhe t'i kthejnë Partisë Demokratike në qarkun e Shkodrës dhe nëpërmjet qarkut Shkodrës edhe në gjithë Shqipërinë, japim kontributin tonë, që t'i kthehemi suksesit të vitit 2009. Ju bëj thirrje që kjo është legjislatur vendimtare. Ato që i kanë dhënë votën Mustafa Licit, do t'i japin këtë rallë votën Partisë Demokratike. Çdo tjetërsim i kësaj vote është vot kundra Mustafa Licit. Ju bëj thirrje gjithë antarëve dhe simpatizantëve të gjithë strukturave të Partisë Agrare Ambientaliste Qarku Shkodrës dhe gjithë qytetarëve të votojnë gjithë numrin 6 Partinë Demokratike. Mendojmë që Shkodra edhe këtë herë do të jetë për Partinë Demokratike, meqenëse që të gjithë bashkë jemi në një sigël, do të votojmë për Partinë Demokratike. Në qarkun Shkodër partitë e djathta janë të bindura për një rezultat pozitiv në zgjedhjet e 25 qershorit të Partisë Demokratike.